Rej Mana i ndryshon fanel për jo zakon. Sulmuesit shqiptari mjaftuan vetëm 7 minuta lojë për të shënuar golin e parë me fanelën e Peskarës. Ashtu si dhe një javë më parë, Mana i nisi ndeshjen Kastoli duke zëmdosuar pikërisht shqiptarin tjetër Ledjan Memushaj. Në shansin e parë që i krijohet në minutën e 81, Mana pozicionohet mirë në zonë, arrin të shmanget mbrojtës e kundërshtarit dhe shtyn topin në rjet. Goli i shënuar nga talenti Kuqezi vetëm sa i hapi takimin, por nuk mjaftoi për të evituar humbjen në fushën e Sassuolos. Për te humbjes, Mana i arriti të justifikonte besimin e dhënë nga trajneri Odo. Hidhet në fushë dhe rihap takimin, pak sekonda më pas shpërdoron një mundësi të mirë për të barazuar rezultatin. Ky është vlerësimi që i bëjnë mediat italiane paraqitjes së Mane, duke vlerësuar me notën 6. Rej nuk ishte i përfshirë në listën që ekipi shpresa publikoi për para ndeshjes me Greqinë, një tregues i qartë se De Biasi beson shumë te ky talent.